Kshilë i lartë i prokuroris ka reaguar të premte nda i deklaratave të ishkre ministri Sali Berisha i cili ga hedhur akuzan nda i prokurorve të spak këllë për shprejet e shqetsuar nda i këtyre sulmeve. Këshili lartë i prokuroris dënon gjdo shpreje, veprim fyes dhe intimidues që që nënë të denigrojnë në mënyrë të pat drejt figurën e prokurorve apo të ushtrojnë presion dhe i tyre duke i bërë thirrje gjithkujt të mos sonojnë asnjë mënyrë punën profesionale të prokurorëve të prokurorisë së posaçme. Çdo subjekt i përfshirë në veprimtarinë ligjore të prokurorisë ka të drejtë të paraqes çdo pretendim, ankesë apo kundërshtim në gjykatën kompetente të parashikuar me ligjin për dhënien e drejtësisë. Kjo në një shtet demokratik është e vetmja mënyrë për të arritur tek e vërteta. Ndaj kësaj deklarate reagoj dhe i shkre Ministre i Berisha i cili tha se nuk do të eshtë për balë skandaleve, ndërsa kishtë një porosi dhe për kreune e këllëpës Alfred Balla. Jam detyruar të denoncoj banda kriminale dhe lidhje me krimin, lidhje të qërëjtarve me krimin. Por të qurë një mesaj personal kërëtarit të këllëpës dhe bine manej ku gjoka, që ti tregoj të vërtetën ministrit drejtësis, se ajo është e njejta, është i njejti person me mbjemrin e vajzris dhe mbjemrin e martesës. Së fund mi Garda e Republikës i ka shtuar dy truproja i gjyshtare së gjykatës së posaq me Irena Gjoka duke e quar numrin nga 4 në 6, ndërsa jo është akuzuar nga Berisha për shkelje, jo vetëm të ligjit, por edhe për lidhjet kriminale. Berisha kishtë një komente dhe për këtë situatë. Përsa u për rojeve, u rojë kja u dy dhe tre fishoj. Nuk kam asni loj objekcioni që të mërët gjdo masë sigurie në ajtë cili do që nuk në djeti sigur Kjo është s'kam asni problem. Në konferencen për gazetarët, Sali Berisha vjoj të sulmonte të kreministrin e dirama në lidhje me disa prona që si pas ti janë dhënë në shkelje të ligjit.